Komisioner, a mund të përmendni disa tema konkrete që u diskutuan sot dhe cilat ishin rezultatet e këtyre diskutimeve? Ju përmendët gjithashtu edhe financime shtese, a mund të na tregoni sa do të jetë kjo shifër? Dhe ndoshta një pyetje për kryeministrin që cili do të jetë hapi I radhës? Ku do të organizohet samiti I radhës? Dhe në këtë aspekt I ka përgatitur Shqipëria idet për projektet e tjera të mëdha dhe kanë lidhje këto me planin e ri të rritjes, pra mund të presin shqiptarët diçka si rezultat si vjet, dhe sinqerisht në fakt dhe ta them haptazi më shumë para si vjet? I think today Mendoj që sot ne patëm marrëveshje për katër fusha që ku duhet këtë rezultate si vjet. E para ka të bëjë me SEP-ën, që do të thotë një rishikim tërësorit të gjitha aspekteve regulatore në vëndet tona. Shikojmë tashmë që në fakt vëndet po përgatiten për këtë gjë dhe që t'jemi sinqert, nuk duhet jetë shumë e vështirë për shëmbull, sepse sistemi bankar kryesisht ka në vetvete banka europiane, që do të thotë që ato duhet të aplikojnë të njëjtat rregulla që aplikojnë në vendet e tyre të origjinës. Por sfida është sa shpejt do të mund të arrijmë ne që këto rregulla të bëhen konkrete në terren, pra sa shpejt do të mund të aplikohen ato. Por mendoj që ka pasur dakordsi të gjerë që kjo gjë do të arrihet si vjet, dhe besoj që do të arrihet si vjet. E dyta ka pasur të bëjë me kursitë e gjelbra. Me kursitë e gjelbra e kemi fjalën që të heqim të gjitha kohët e pritjes në pikat kufitare, që do të thotë që do të rregullohen procedurat doganore në mënyrë që të përshpejtohen kalimet në kufi, në të gjithë rajonin. Ne tashmë kemi disa pikat kalimit kufitar që funksionojnë në formë të dyfisht për shtetet e ndryshme, por duhet ta zgjerojmë këtë në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, pra ta shtrim në të gjitha vendet, në të gjitha pikat e kalimit kufitar. Kjo është sërish një gjë që duhet përfundoj deri në fund të këtij viti dhe në këtë formë, në mënyrë të konsiderueshme, do të ulë kostot e biznesit për bizneset e ndryshme në vendet e rajonit. E treta fush ka të bëj me punën kërkimore shkencore, që do të thotë që të sjellim brezin tjetër të industrive të ndryshme në rajon, që do të thotë që inovacioni, hulumtimi, kërkimi shkencor, industritë e ndryshme, do të ke nevoj për një, për të themi në fakt për atë që do të quhej një qëndër, ku të jenë këto industri, një bërtham, ku këto industri të mund të mbështetë. Dhe kjo të krijohet këtu në Ballkanin Perëndimor, po flasim për aspektet farmaceutike ose sektorin farmaceutik digital, aty ku njohuritë për teknologjinë aplikohen çdo ditë. E fundit, dhe ndoshta nuk është se nuk e di si duhet të shkurtimin, unë vetë e quaj rrjetin falas të internetit në hapësirat publike në të gjithë Ballkanin Perëndimor, pra që të gjithë të kenë mundësi që të hynë në internet, dhe ne këtë mund të shikojmë edhe si pjesë të planit e investimeve ekonomike, i kemi fondet për këtë gjë, dhe tashmë duhet i pajisim bashkit me të gjitha mjetet e dura që kjo gjë të bëhet realitet si vjet. Pra, këto janë ato katër fusha prioritare për si vjet. Ndërsa gjëja tjetër që u diskutua gjërësisht është çfarë do të bëjmë vitin e ardhshëm. Tashmë, ne po presim që vetë rajonit të sjellë ide. Çfarë duan vendet e rajonit që të ndodhë vitin e ardhshëm? Ku janë pengesat për ekonomit, për qytetarët? Pra, çfarë gjërash mund të arrim vitin e ardhshëm në atë 12 mujor, që të arrim të tregojmë pra ndryshime të prekshme për qytetarët. Dhe kjo, sa u përket financimeve, është përveç 30 miliard eurove, për ndryshe kemi dhe 6 miliard euro, 2 miliard euro në grante, dhe pjesa tjetër me HUA. Pra dhe si që tha kryeministri, këto financime shtes do të përcaktohen dhe do të jenë për të gjitha përpjekjet që duhen për reformat, për të sjellë vendet tuaja për në antarësim në BE. I understand the question about the money, but e kuptoj pyetjen për paratë, por mendoj that I already mentioned që e përmenda tashmë
about how huge is the opportunity here. Se sa e madhe është kjo mundësi që kemi këtu, kur vjen fjalat e parat, kur thash se vetëm duke ulur koston e transakcioneve financiare, apo për të thënë shumë thjesht, shqiptarët jashtë që dërgojnë para në shtëpi dhe që paguajnë 6 herë më shumë, se sa paguajnë europianët kur dërgojnë para nga njëra pikë në tjetër.